Në kuadrë të vizitës së tij zyrtare në Maqedoni, kryetari i kuvendit Zoti Ilir Meta u prit sot në Shkup nga kryeministri i Maqedonisë Zoti Nikola Gruevski. Kryetari i kuvendit të Shqipërisë Zoti Meta dhe kryeministri i Maqedonisë Zoti Gruevski biseduan mbi intensifikimin dhe konkretizimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, duke vënë theksin në forcimin e ndërlidhjeve infrastrukturore dhe energjetike, sidhe të shkëmbimeve tregtare e njerëzore mes dy vendeve fqinj si një domosdoshmëri ekonomike e kulturore. Në këtë kuadër, Zoti Meta dhe Gruevski vënë theksin në rëndësinë e realizimit sa më të shpejtë të rrugës që lidh Shqipërinë me Maqedoninë, duke e konsideruar atë si një emergjencë strategjike si për Tiranën, ashtu edhe për Shkupin dhe si një hallk të fortë të korridorit të 8 që i shërben të gjithë rajonit. Kryetari i kuvendit Zoti Meta u shpresë në kuadër të rritjes së cilësisë së bashkëpunimit dy palësh dhe të avancimit me projekte ndërkufitare. Kuvendi i Shqipërisë mbështet mbledhjet e përbashkëta dhe bashkërendimin e punës mes dy qeverive të Shqipërisë dhe Maqedonisë që do t'i shërbejë procesit të integrimit evropian të dy vendeve fqinj. Në përfundim, kryetari i kuvendit Meta rikonfirmoi mbështetjen e pakursyer të Shqipërisë për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe ndau bindjen e përbashkët me kryeministin Gruevski se sfidat e terrorizmit ndërkombëtar në Europë kërkoj një bashkërendim më të madh mes të gjitha vendeve të rajonit të Europës jugindore, ku Shqipëria dhe Maqedonia kanë një peshë të veçantë.